Si me kokë. Hajde demonstro. Përsimin e vjen, Ky po bën ti që vjen. demonstron. Aty, tek Ti je fytyra. nxitës dhune. Në çdo debat. Je nxitës Vjen aty. dhune. Dhe unë thash, ça do? Ça do që vjen? Po të sa herë Qa ke pret? arti. Pret të gjy me Sa kokë? herë ke artist, kam thonë do të gjy me kokë. Ja, ja. S'kam ardhë kurrë në fytyrë. Kam thënë ça ke që vjen? Ti pyetje. Sa herë ke Do arti gjy me te kokë? këmbët e mia, te krevati im ke ardhë. A, po, Je unë s'kam ulë ardhë krevat. agresivisht. Unë s'kam ardhë si një agresiv. Ju. Jo, absolutisht. Agresiv Kam ardhë edhe të bëj shumë. Një pyetje. Ke ardhë dhe tre veta. Ja, kam ardhë të bëj pyetje. Ke ardhë tre veta. Kurrë në fytyrë. Tre veta, në fytyrë ke ardhë. Asnjëherë në fytyrë s'kam ardhur. Ke ardhë në fytyrë. Jo, jo, jo. Po jo. se Ajo ke pa është- mirë. Ai është gjesti Se ke jot. parë mirë, se më ke ardhë mu në Është fytyrë. gjesti jot, jo, jo. Ashtu në këmbë, në A, dhe se fytyrë, në ke ty nuk të gati. vi kurrë. Kurrë s'kam ardhur. A do sheqer? Jo. Here we go. Faleminderit shumë djalosh. Ka i brenda në një nga vajzat thot. Si? Sa i marrë. Ka hy mrena nga një nga vajzat thot. Se për çfarë donte kjo? Po ja, pyesim Stenaldën. Vetëm pyetjen te vajzat, nuk pyetjen nga çunat. Pyetjen për vajzat. O Stenaldo, po çfarë të interesojnë a kanë hy vajzat mrena apo jo? E Stenaldo? He? Çka ka thënë? Çka ka thënë? O manjak femrës që të ka thirrina manjak. Çka ka thënë? He? Po pse pyet për vajzat a kanë hy mrena apo jo? Qa Selin po është këtu edhe Edisa. Për cilë po kërkoshe tamam? Nikol. Ah, kanë hy vajzat mrena. A kanë hy në një nga vajzat mrena? O manjak femrës që të ka thënë Hina, e pas ka kenë e vërtet. He? O ti njeri që do me mushat e trunin tënd. Janë akuza me të ato- rënda këto, Xhaxhi Ej, Gert. po ja pra po ta them edhe unë. Duhet t'i masësh Po pse pyet fjalët. pra, po të bëj pyetje, pse Të kam pyet? sugjeruar A kanë hy në mënyrë- brenda në një nga në vajzat mënyrë te? totale t'i Pse masësh pyet, o zotni, pse pyet? Të kam Po sugjeruar t'i përgjigju masësh valla, fjalët. pyetje, pse pyet? Kjo është punë për mua. O zotni, pyet ju, përgjigju. Punë për mua është. Pse s'përgjigjesh Punë valla? për mua. A Po kanë ti hy përgjigjesh ti, vajzat nga një pse nga vajzat brenda te? Pse i bën ato pyetjet e tua O vlla, gazetareske? po pyetu e vlla. Mati fjalët. Pse s'tu Xhaxhi Gert. përgjigj mali? Mati fjalët. Pse s'tu përgjigj mali? Unë të këshilloj t'i masësh Sepse e fjalët. din se kush je, e s'do me dal keqa për veten. Të këshilloj O të zotni, masësh pse fjalët. e pyete, a kanë hy nga një nga vajzat mrena? Marrëdhënien time me Pse Malin e ti pyete? se ke as atje Po jashtë. pse e pyete mor? As atje jashtë Mos i nuk e ke. devijo pyetjes. As atje jashtë ti nuk ke një shok si Publiku shka shqiptar Malin të Big shef Brother. Se kush je ti? Prandaj ky është boshllëku jot, që ti Do të dish ku është Juela, As do të atje dish ku është jashtë, Nikol, as atje do të dish ku jashtë. është Brikena, i pyes, i pyes me Selinin e dashni. ke jashtë, në krahun djathtë tënd aty, dhe e di se në krahun të majtë tu me ne. Selini, Kush të interesojnë nga femnat? Selini edhe unë do të heqim Kush të qafe shqiptar. interesojnë nga femnat, zotni? Po them mati Do ta fjalën. marrin dorën me kërcy Selin me ty. Unë të kisha që të këshilluar ta përdorin masësh prap fjalën. Në Vallai, debate nëse me e saj di të gotë ashpra. si me pas E, motur kontra të brenda meje. Arselini. Çfarë do? E, çfarë do? Edhe pse nuk jam aq afër saj, E, si me nuk pas do. motur e ndjej. Ja, Që ta pra, ku e dish. ke, e ke Më afër dash shumë. me ditë, na është edhe. Po, Edhe jam, përgjigjo jam, pyetjes. jam happy Pse për të aftësinë e interesojnë saj me femrat që majt hynë lloj mbrenda? lloj fjalë shëmtuara që i Kush ke të thënë ti, intereson? Edhe Po, pyetja pavarësisht jote, o gjëre, zotri. Me Është pyetja jote, o me ndel vlla. për ballteje gjithmonë Se po lart. a ka hyrë Gjithmonë ndonjë po nga lart. vajzat brenda? Pse të Gjithmonë po intereson lart. po Eze pyes? palaçe, po.